Në këtë sezon, Habitus vjen në bashkëpunim me Remax, një nga kompanitë imobiliare më prestigjioze në botë, e cila revolucionarizoi mënyrën tradicionale të operimit në tregun e pasurive të patundshme, duke krijuar kështu përvojën më të mirë për klientët. Kemi nisur Remaxin si grup i ri, i cili është zhvilluar pikërisht në shkallët e këtij amfiteatri dhe me sa duket ka qenë një omen i mbar. Ja ku jemi këtu për një sukses tjetër, mendoj më të madh se sa sukseset që kemi patur deri tani. Remax Albania dhe Kosovo ndoqi rrugëtimin e këtij suksesi, duke sjell për herë të parë në Shqipëri standardet profesionale të konsulencës në tregun e pasurive të patundshme. Do ftojmë Livia Shalarin, arkitektja e Habitus, e cila do jetë si e ftuar speciale e projektit tonë dhe sigurisht që do bashkëpunojmë me klientët dhe me agjentët tanë. Përshëndetje të gjithëve. Si fillim ju uroj sukseset të gjitha agjentëve. Përzgjedhja dhe kualifikimi i këtyre agjentëve është bërë nga brokerat kryesor të zyrave të Remax. Unë do të jem me ta për gjatë gjithë këtij rrugëtimi. Roli im është të jap konsulencën si arkitekte të gjithë klientëve për t'i ndihmuar të bëjnë përzgjedhjen e hapësirave më ideale për ta. Le të fitojmë më i miri. Do fillojmë me shortin, do e fundosh dorën ti e para, ta rrotulloj unë një. Okej. Okay. Agjentët do të përballen mes tyre dhe në fund të çdo puntate, juria do të kualifikoj vetëm përfaqësuesit e njërës prej zyrave. Elton Tafaruci, Remax Infinity Plus. Elton Tafaruci, Remax Infinity Plus. Unë i tim, Tea Bashllari dhe Andi Zeqiri. Tea Bashllari, Remax Concept. Vulçaj, Remax Concept. Maja Luka, Remax Advantage. Të shalvareve. Unë jam Ani Gjaferaj. Së pari, dua të them që është kënaqësi e madhe që jam pjesë e familjes së madhe Remax Albania. Prej 5 vitesh unë jam ekspert imobiliar pranë kësaj kompanie. Për sa i përket sfidave, kam eksperiencë, besoj goxha, sepse
4 sipërfaqe neto. Një gjë tjetër interesante që përgjithsisht klientët vlerës e duan gjithmonë është tualeti është me ajrim natural. Edhe në lidhje me çmimin, ky apartament vjen me çmimin 100 euro. Ka një dhomë gjumi, një dhomë denjë, një tualet dhe dy balkone. Shitet totalisht i mobiluar. Po, më pëlqen në fakt dhe orientimi që ishte me pamje nga liçeni apo është me pamje nga... Po, të thash që pamjen e ka nga liçeni. Nëse dëshiron nuk të pëlqen gjitha detajet që të thash, mund të them për një opsion tjetër, nuk e di, kolegët, do sistemi ka besë opsion për... Ka për shtypje një sekundë, më fani që vëllë të presë. Fabian, që kemi? Mirë. Ah, tërë, unë them që ti kuptove se qëfar kërdo, okej? Okay? Okay. E ti si, kurse të kohën të ndë dhe të jenë, ta të regoj unë më mirë planimetrinë e këti apartamenti. Okay. 1+1, kati 7 apo i 8, besoj unë nuk i intereson shumë, se më punë farë nuk të jetoj vetë, come on. Okay. Ti, qëfar intereson ti? Ato 100 euro të të kthehen në sa më pak vite, apo jo? Mm-hmm. Kthimi në investim të jetë sa më i shkurtër. Po. Këtë siguri që do jepet veqëra me veqëra të mirë. Mm-hmm. Okej? Okay? E këtë diskutuar dhe bashkë. Shumë që. Maksimumin për 16 vite, aji apartament e shkrujet vetë me ti. Po. Është gjë më e mirë. Po. Se zakonisht janë 18 dhe 20 vite. Mm-hmm. E di si, të tregoj parametrin, do të bjerë nofë në top, më beso. Okay. Okay. Në fakt, ne kemi edhe një mundësi shumë të mirë, se duke qënë se edhe pjesë e Habitus tashmë. Ne kemi një bashkëpunim me Prestige Home. Nëse të intereson që ne të bëjmë ndryshime në lidhje me arredimin, kam përshtypje se do gjejmë produkte fantastike që do na përshtaten. Më them është super. Më mirë se kaq me thënë drejtën nuk ka apartament. Për këto para që ti do të shpenzosh dhe për aq kohë, për aq pak kohë mendoj unë që të kthehet investimi. Po. Me të sin mos harxojmë kohë. Ikim. Ky profesion ka një gjë, një dimension fantastik. Ne prekim më shumë se çdo industri tjetër jetët e njerëzve. Çfarë do të them me këtë? Shumica e tyre, klientëve që blejnë një shtëpi, sipas statistikave, në Europë, një klient nuk do blej më shumë se një shtëpi e gjys apo dy shtëpi në gjithë jetën e tij si adult. Që do të thotë që një shtëpi e vetme që do blej një klient hyni këtu, do të thotë që është më kryesore, ndoshta e blerja e vetme më e rëndësishme e jetës së tij. Dhe nëse agjentët tan do e shihnin siç ne e shohim, siç unë e shoh, të profesion që është kaq prekës në jetët e secilit klient, atëherë ata do besoj unë do ndiheshin si të themi një faktor shumë i rëndësishëm në jetët e çdo klienti. Ti të kuptosh se çfarë nevojash reale ka klienti, çfarë do klienti, jo çfarë thot klienti, se ndonjëherë klientët nuk e dinë vetë çfarë duan, dhe të hysh në botë kuptimin e tij, të hysh në si ka ardhur në atë pikë të jetës së tij, në atë çka kërkon, ta kuptosh më së miri që të japësh më të mirën. Do qenë që ne kemi bashkëpunuar edhe më përpara, agjensitë të tjera i marrin për disa ditë. Dhe duke qenë se ti ke një afat për 12 muajsh, mund të kërkojmë një çmim më të ulët tek pronarët. Si fillim të marrim një kërkesën, më pas kalojmë tek çmimi sepse është një gjë. Ju xhin të ta shpjegoj të ty. Po. Duke qenë se mund të rastisi që të jenë prona të ndryshme,
Nuk mund kemi aksesin për të negociuar kaj shumë. Aq më tepër që nuk është një bisedë që mund ta bëjmë që në fillim. Ne shkojmë, shohim, vendosim, çdo gjë rregullohet. Po pra, ideja ishte që para përgatis që afati 12 milionë na është benefit në këtë rast, sepse i jep edhe këtyre një çmim më të mirë. Kjo është ideja. Dhe ideja është në moment që ti shkon e bën kontratë. Një gotuj. Eugene, unë e kam menduar një pronë, okay. Nuk e di Andi çfarë ka në mend. Mendoj që bashkë është mirë të mbetemi në kontakt nëpërmjet WhatsApp. Okay. Ne të nisim ty opsionet, por mos të marrë dhe kohë më shumë tani. Ti vendos, i kthen mbrapsht, lëm takimet dhe shkojmë shohim dhe afër. Shpresoj të kemi një bashkëpunim sa më të mirë dhe këtë herë, si herët e kaluara. Përveç kësaj, duke qënë se tashmë jemi pjesë dhe programit televiziv Habitus, fokusi në punën me ty do tjetë akuma dhe më i madhë. Jo se do lëmë tirat pas dore, por këtë herë do bëjmë më të mirën e mundshme. Do kalosh në prioritet. Kërkesa jote është e qartë, për çdo gjë të ndërprerë në WhatsApp dhe bisedojmë aty pastaj. Perfect. Nëse nuk kemi diçka tjetër për shtuar? Kështu e jemi sot. Andi, pse ja thesh mimin që në fillim, që mund të negociojmë? Ne nuk mund të bëjmë të ideja bashkuar ishte që të kryonte edhe i një ide që nuk do shpenzojë shumë si më përpara. Jo, ne duhet shkojmë të shohim, pastaj diskutojmë, pa sepse është një afat shumë i gjatë kohore. E rregullon, e rregullon. Lutem mos e bëjmë herë tjetër. Atëherë, për para se të shohim apartamentin, doja të ndaloja pak të flisja për zonën. Nëse do më pyesi mua se kush është zona ime e preferuar, pa hezituar do të thoja pikërisht për këtë zonë. Është një zonë që i ka të gjitha. Marketin, shumë pranë, shkolla, që është shkolla famshë, Petronil Lirarasi, Parku Liçenit është vetëm pak hapa. Kjo e bën domethënë përshtatshme për të gjithë, për familjarët, për studentë. Për më tepër që është gjithashtu dhe një zonë që po zhvillohet në ndërtim, kështu që do ketë akoma më shumë zhvillim. Po, është e dukshme dhe ndërtimet e reja, do më thëmë. Dhe ka padur jashtë masë rritje vitet e fundit, si për Shqiblirin, pra, për në gjithashtu dhe për Qira. Kështu që nesër pas nesër është një apartament që nëse dëshiron të ashesë sërish, e shetë me qmi më të mirë më të lartë. Këtë do të pra është një investim shumë mirë. Unë vazhdojmë, jemi këtu. Si që pe, apartamenti është totalisht imobiluar, ka çdo gjë të nevojshme, pra në momentin që vendos ta blesh, nuk ke nevojë të shtosh asgjë, dhe japim i qira direkt, për të të siguroj që i marrim i qira shumë të mirë, dhe pas 16 vitesh, merë këthimin e pronës me qira që të japim. Po, më pëlqeu shumë, pa dhe arredimi ishte okej, okay. Thjeshtë duket si me e vogël, si është vërtet aq metra katror sa... Këtu në fakt është diçka që nuk duhet ta kesh dhe aq merak, sepse ka të bëj shumë edhe arredimi që është bërë, sepse si që tha Andi është edhe arredimi rastësishëm, pra nuk është dhe aq i mirë menduar. Megjithatë është diçka që mund të rregullohet me nëse përdorim për shembull një tonalitet ngjyrash më të zbehta,
që t'i japi më shumë atë ndjesinë e hapësirës. Është një hapësirë që ka goxha potencial pasi kemi dritë natyrale. Më duket në rregull, çdo gjë në fakt, edhe kjo ideja që ta bëjmë me ngjyra më të zbeta dhe të duket më e madhe, dhe hapësira, më duket më spacioze dhe nuk e di nëse sa mund të shkojë domethënë si investim kjo gjë. Unë nuk dua ta kaloj atë limitin 100 mijë euro domethënë. Nëse je interesuar domethënë që të bësh një ndryshim, sa do të vogël, unë mund të të shoqëroj tek Prestige Home dhe mund të shikojmë të gjitha produktet së bashku. E rëndësishme është që të bëjmë një investim të zgjuar dhe nuk është të thënë që të bëjmë një investim shumë të madh. Në lidhje me çmimin mund të kemi një diskutim. Ndoshta do të diskutojmë me pronarin që të heqim mobilimin dhe të diskutojmë çmimin. Mendoj se do kemi përgjigje pozitive nga ai. Diskutoj gjithashtu edhe pjesën e çmimit, e vura re që donte që çmimi të diskutoj, por këtë hapësirë kemi. Gjithashtu me ndihmën e Prestige them se do arrim, do më thënë që klienti ta blej këtë apartament. Jam shumë, shumë pozitiv që do arrim. Ani është pranë një marrëveshjeje me klientin e ti. Ndërkohë, skuadra e Uniteam vendos t'i prezantoj nga afër Eugene-it një apartament. Prona që zgjodhëm për t'i treguar Eugene-it ndodhet në zonën e liçenit that. Si që dim, në këto zonë bizotron qetësia. Kohët e fundit, kjo zonë ka marrë një zhvillim goxha të madh. Në fakt, Eugene-it nuk i intereson shumë zona, por në këtë rast apartamenti. Në apartament më pret Teja dhe Eugene-i dhe së bashku do t'ju tregojmë këtë pronë. Pra e gjinë, këtu jemi në ambientin e ditës. Si që shikoni, është arrenduar mjaft bukur. Këndi është mjaft komod dhe ngjyrat përshtaten tepër me drurin. Si shtjepe, i gjithë apartamenti është i arrëduar me parket. Kemi sistemin chiller i cili vlen të veçohet që është qëndror në të gjithë apartamentin. Por më rëndësishme është që apartamenti është i orientuar nga lindja dhe lejon komplet ndryqimin në përmjet vetratave të futet brënda gjatë gjithë ditës. Tepër interesant, po sikur i mungon diçka. Në fakt nuk është e gjitha që të kemi treguar. Kemi kuzhinën që kalojmë nga këtu dhe nga kuzhina kalojmë në veranda. Detaj shumë interesant kjo. A ti shikojmë nga afër. Komplet arredimi i kuzhinës është bërë me të njëjtën druj që është bërë edhe pjesa sallonit. Siç e shikon pajisjet, janë nga markave më të fundit. Dhe nga këtu, kemi vendosur që në këtë pjesë të verandës të bëjmë një dining room, pra një tavolinë për drekën ose mëngjesin. Kalojmë në pjesën e verandës. Që njërë të kam thonë, mos e shpjegu gjitha ato se një orë për të shpjegu dhe unë dhe gjumët. Ama në andin, ti një mua vetë, ke unë shushu gjitha rastin, të shpjegu si shdua.
Sfida mes agentëve ka filluar jo përballë njëri tjetrit, por në ambientet e tyre të punës. Unit Team synojnë të përsosin njëri tjetrin. Ndërsa Ani kthehet në zyrë me triumfin e një transaksioni të kryer. A mund të flasim pak o vlla? Okej. Okay. A uli çik është shumë larg në rëndrin. Me thënë drejtën, ishte totalisht e panevojshme ndërhyrje. Cila ndërhyrje? Ndërhyrja që parë me klientë, s'ishte fare normale. Cili klient? Kemi klienti që ishte këtu Fabianin. Po. Nuk ishte fare normale. Ikse mendoj se ikse situatën shumë për shumë fare në kontroll. Nuk më duk dash. Po fisa ta mam, siç flasin zakonisht. Eksakt, siç flet zakonisht dhe nuk e bëre siç unë them zakonisht që duhet bër. Sepse unë zakonisht të them që të bësh ndryshe dhe ti prap vazhdon të bën njëtat gabime. Ti po i tregoje 4, 5, 6, 7 apartamente dhe ti do e humbisje fokusin e ti. Kur ai të dha sinjale të qarta. Jo, më zotrio, nuk po i tregoje 7 apartamente. I tregova vetëm 3 apartamente. Dy të parat mi anulloi sepse nuk pëlqente zona. Dhe u fokusova tek apartamenti në fjalë. Tek apartamenti që mendoj që ne e folëm paraprakisht, para se të vinte ai që aty do ngjecë te ai klient, sigurisht. Po dakord, pra, po për çfarë duhet të hyrë në atë farfe? Nuk prisë. Sepse duhet të japim drejtim drejt ai. Duhet të japim drejtim sepse duhet bësh një transaksion, bësh të dytin, të tretin, të katërtin, të pestin. Gjithmonë kam thënë, ti mund të bësh më shumë nga ç'bën. O vlla. Po vlla. Në mënyrën time të punuarit, domethënë, kam dalë ai agenti viti. Eksakt. Më shumë se një herë. Eksakt. Që nuk e di domethënë, sinqerisht. Po ti nuk ke konkurrencë vetëm me agentët e tjerë. Ti duhet pikë së pari të kesh konkurrencë vetën tënde. Përmirësohesh për ditë. Të bësh më shumë për ditë, më shumë, më shumë. Dhe ke mundësi të bësh gjithmonë më shumë. Dhe po bëj më shumë. Çfarë do të bësh? Mund të bësh akoma më shumë, nëse ti ndjek udhëzimet e mia. Okej, mirë me klientin, domethënë, shkoj, shqyr Zotit, shkoj mirë domethënë. Shqyr Zotit. Ai mor, ai dha ka parë më zotri. U firmos kontrata rezervimi. Po ai prej teje më jo. E dha ka parë me punën time që u bëra në apartament normalisht. Jam dakord. Dha ka parë sepse pëlqeu. Po prapë apartament që unë të ndërpleva ti. Ti shastisa atë. Okay. Si normale fare ndërhyrje. Okej, okay, si gjithmonë. Pastaj m'fal, m'fal, m'fal. Sigurisht. A harron me pjesën tjetër që un jam në sfidë? Dhe ajo ndërhyrja jote, me thënë të drejtën, më ul pik. Seriozisht e mendon ti që sfida është kryesorja në këtë rast? Seriozisht je mendon këtë gjë? Jam këtu për të fituar. Është Remax Albania dhe Kosova në fakt, boshti i këtij misioni. Është gjithë skuadra, 230 agent, 21 zyra. Dakord, për këtë punë. Nuk e ti fokusi ke. Sigurisht që po bëj për këtë Remax Albania. Po bëj punë, po flas, po jam këtu ku jam. Sigurisht, nuk po bëjmë gallatë të tjerat. E di si, o oh, Maja, të lutem. Lutem se unë e di gjithmonë se si vazhdon kjo bisedë. Ma merr pri kafe këto tim lla dhe të vazhdojmë bëjmë punë të tjera. U mbyll. Kjo është e rëndësishme. Ai klient është i kënaqur. E u. Okej, okay, ky më vetësh me ty gjithmonë. Në lidhje me sfidën, ishte një ditë me thënë drejtën e veçantë, e bukur. Nuk e mendoja të ishte kështu. Era parë që marr pjesë në një program reality show, e mora me shumë emocion dhe thash se nuk do arrija, por më pëlqeu, kalova mirë. A, ishte e pavënda e ndërhyrja e Rionit, ma prishi qik qefi me thënë të drejten, por kaloj, shpresoj që të dalë mirë në fund, ose më sakë, besoj se do të dalë mirë. Në base, isha më nervoz nga që duhet, po ta keni parasysh që ndodhë më shpesh se sa mund ta keni marrë me mend. Edhe ndonjë herë edhe në qikës më interesante të themi ato situatat nervoze. Pse? Po sepse puna e agentit është punë sa interesante dhe aq e vështirë. Është si puna e shprehjes from hero to zero je brenda ditës. Sot bën 1 2 3 shitje apo për një javë dhe mandej 2 javë apo 3 të tjera si a del dot mbyllësh një qira të vogël. Dhe sigurisht janë nën stres.
Kështu që kjo na përshtatet shumë madje edhe me ngjyrën e murit, kështu që nuk do jetë nevoja ta ndryshojmë. Gjithashtu dhe lartësia nga dyshemeja që përmende është një element shumë i mirë sepse do na e bëjë hapësirën të duket më madhe se ç'është. Dhe kjo është ajo që ne po kërkojmë në fakt. Unë do ju thoja që ky set i dojmë salotit mund të përshtatet për ambientin tuaj. Pra është modular, përshtatet si e keni hapësirën në shtëpi. Atëherë mendoj se është perfekt, zgjidhja perfekte apo jo. Atëherë jemi në këtë zgjidhje? Shumë mirë. Fabiani ka investuar tek një pronë dhe ne kemi menduar të ndryshojmë dhe pjesën e redimit. Në fakt, sa po vim nga Pierre Cardin. Po gjithashtu, kemi menduar edhe të ndryshojmë diçka dhe tek zona e natës. Nuk e di nëse mund në sugjerosh diçka. Unë për Fabianin do të rekomandoja një produkt që është një ekskluziviteti Magniflexi. Produkti quhet Magni Stretch. Është një produkt që Magniflexi e ka krijuar në bashkëpunim me Universitetin e Saragozës në Spanjë. Me Departamentin e Inxhinierisë Mekanike atje, kanë krijuar një strukturë që ofron stretching. Kjo strukturë për gjatë orëve që ne pushojmë, shfrytëzon peshën tonë trupore për të lëvizur presionin nga pjesa e shpinës drejt poleve. Pastaj dysheku ka edhe një benefit tjetër shumë të mirë, veshjen, e cila është Outlast është një krijimi NASA-s realisht për vetit shumë të mira izotermike, pra mbar një temperaturë konstante në çdo sim, duke dhuruar një pushim të patjetërsueshëm. Brenda çmimit të produktit mund të marrë një ofertë shumë të mirë. Shumë i rehatshëm ishte dhe do e konsideroj vërtet si një mundësi të mirë për investim, po. Gëzohem, ne jemi presim. Me zgjedhjen e produkteve të Prestige Home, Fabiani e mbylli investimin e ti, po ashtu edhe Ani një transakcion. Është momenti të shohim nëse Andi dhe Tea mbyllën konfliktin me së... Nuk e dakord. Interesante e unit tim është aspekti i mënyrës se si ata trajtojnë punën në përditshmëri. Dhe pse janë çift në jetë, ata kanë një sfidë të vazhdueshme ditore me njëri tjetrin, sepse Andi ka një natyrë që është pak më konsekuent në bërjen e procedurave të punës, te është një natyrë më lozonjare, është një natyrë që është e prirur drejt marketimit, drejt promovimit. Dhe kjo gjë shpeshherë i vënë në debat dhe përballje me njëri tjetrin në mënyrën se si duhet prezantuar prona në përsosmëri. Transakcioni krye dhe mendoj që ne bëm maksimumin. Mos harrojmë debatet janë të rëndësishme në profesionin tonë. Në këtë rast bëm maksimumin dhe fituam, apo jo? Për mua e rëndësishme është që çdo gjë shkoi siç duhej, klienti mbeti i kënaqur dhe normalisht për ne kjo sfidë është diçka që na nevojitoj për të treguar veten dhe
punën që ne bëjmë në përditshmëri. Shpresoj t'ja kemi dalë. Andi, pse po heshti? Po e ke shpirtin e... Një që kemi të fituar, nuk ka nevojë të themi kemi për ta fituar. Po luft, tregoj pak luftarak. Kemi për ball advantage. Pa tjetër, gjyhen është me mirë. Okej, okay. Jam shumë dakord. Vlerësimin e kësaj sfide do të shqyrtojnë Ilda Baraj, broker e Remax Infinity, Juliana Nela, broker Remax Concept. Gjithashtu antare tret e kësaj jurie do t'jetë eftuar ekskluzive për këtë puntat, Jonida Shehu, gazetare, moderatore. Dai math, gjithmonë ai që kanë mbi kokë. Un kam qenë fëmia i vogël edhe më pëlqen shumë reagimi i anit. Edi si, o Maja, lutem. Lutem të mundeni të mos si vazhdon kjo bisedë. Ma merr prej katër të tilla dhe do të bëjmë punë tjera. Ky më vjen shumë gjithmonë. Do doja ta shikoja si vazhdon kjo bisedë. Në kafe. Si vazhdon kjo? Edi gjithmonë si vazhdon kjo bisedë. Po un jam me anin. Un jam për reagimin e anit, do të thënë është si të reagoja unë. Edhe unë do të luftoja për të drejtat e mia njësoj si ani. Nuk do të lëshoja pe. Ndërhyrja e Erionit së bashku me profesionalizmin në prezantim dhe pasaj në trajtim nga ani, për mua i bëri të dy bashk broker dhe agent fitues. Nuk jam dakord, nuk jam dakord. Në këtë rast, do të thënë, edhe në çdo rrethant tjetër të ngjashme, do isha më mirë, okay, punë e madhe, një më mirë të humbasi një klient, po ti të fitosh një agent me siguri në vetvete, sesa të mundohesh të mbash çdo situatë të mundshme, çdo klient dhe të kujdesesh edhe për detajin, ndërkohë nga ana tjetër ti ke një agent të pasigurt. I tregojnë shumë apartamente dhe kur ti tregon shumë produkt, ti fillon dhe konfuzon. Është njësoj si kur të shtrosh një tavolinë me 10 gatime. Po unë për shumë në pozicion klienti, do doja të shikoja sa më shumë. Dhe madje do doja të shikoja të gjitha. Nuk e di, unë jam me anin, do të thënë, mos mundoni të më mbushni mendjen kot. Dhe punën që ne bëjmë në përgjithësi, shpresoj të jetë me dashur. Ah, dhe të po heshti. Po e ke shpirtin e... Më pëlqen shumë çifti. Teja dhe Andi janë, si më thën, kombinimi perfekt në punë dhe më pëlqen, do më thën, do doja një agent të tillë. Çifti më pëlqen, e mendoj që janë, po themi 2 në 1 një agent i kompletuar. Më pëlqen që aty ka edhe emocionin dhe në qofë se do isha në pozitën e klientit pavarësisht afeksionit për anin si vllai i vogël edhe si një agent luftarak, do më pëlqente që të kisha një agent si Tea dhe Andi. Unë jam për, votoj për Tean edhe për Andin. Gjithmonë do të shkoja për çiftin. Janë shumë komplementar me njëri tjetrin, e plotësojnë njëri tjetrin edhe janë, si me thënë, ofertë 2-1. Do votosh Ilda? Timi në nocion është një nocion që mua më pëlqen shumë personalisht dhe besoj që e ardhmja e real estate-it drejt asaj është duke shkuar. Të dy së bashku përbëjnë një agent shumë profesional. E kam të vështirë, por unë shkoj për anin. Ma letë mua që danë të edhe. A, dhe me thënë ti e ndanë tani përfundimisht. Unë jam, duhet të zjetë njëri nga të dy. Prezantimi i Teas dhe i Andit më pëlqeu, ishte profesional, ishte konciz. Më pëlqen që merr rolin e prezantueses vajza, aq më tepër Tea që ka këtë figurën feminine bjonde, pra i shton procesit, sepse ka dhe një element estetik patjetër real estate-i. Sigurisht që Andi është aty, është mbrapa kuintave për të bërë llogarit, për të bërë zgjedhjet, për ta suportuar, për të diskutuar, por prezantimi në tërësi ishte për mua ishte shumë i mirë. E kam parë Anin në fakt në disa rrethana, pra jam ndikuar edhe nga eksperjenca ime më gjatë me Anin. Jo vetëm nga rasti në fjalë,
ka një durim dhe një një qetësi me klientin, të cilin unë do doja që të ishte një tipar karakteristik i gjithë agentëve tan. Më pëlqen shumë dhe uni tim, jam e sigurt që ata do jenë doritë në të ardhmen, por këtë herë do më duhet që të t'i jap votën tim anit. Qetësia, durimi, pritja që klienti të bëjë zgjedhjen e vet, është një atribut i domosdoshëm për një agent imobiliar dhe Ani e ka me shumicë. Fitoj Ani? I bie po. Okej, suksese Ani.